Në 4 vite, këshilltarët bashkiak të Maliqit në përqindje të madhe kanë miratuar të gjitha materialet e ardhura në këtë këshill nga ekzekutivi. Kjo tregon se këshilltarët, para se të jenë pjesë e lojës politike, kanë pranuar që në radhë të parë të jenë qytetar, duke mos bllokuar kështu punë të kësaj bashkie në 4 vite me radhë. Një gjë e tillë pranohet nga kryetari i grupit të Partisë Demokratike në këtë këshill, Turi Hoxha, i cili theksoi se para problemeve ekonomike dhe jo vetëm të banorëve, gjithçka tjetër kalon në plan të dytë. Kam qenë antar i këshillit bashkiak i Partisë Demokratike. E kam qenë aty për të mirën e komunitetit tim, për të shërbyer komunitetit tim, për problemet e ndryshme që ka pasur komunitetit tim. Bashkëpunis për të mirën e komunitetit çdo njeri mund të bëjë. Politika është më vete kur vjen momenti. Për të ndihmuar njerëzit në nevojë, kurdo herë duhet të jesh përkrah atyre. Në anën tjetër, edhe kryetari bashkisë së Maliqit Gëzim Topçiu ka pranuar të njëjtin fakt, kur ka thënë se pavarësisht debateve që kanë shoqëruar këshillin në këto 4 vite, nuk është bllokuar nga të djathtët, duke dhënë kështu një mesazh për të gjitha bashkitë tjera të vendit. Ka jo çfarë çudit jo këtu në qytet, por dhe më tej është bashkëpunimi që ne kemi patur në opozitë. Nuk është se s'kemi patur debate, në rastet caktuara që edhe kemi debatuar, por në momentin kur kemi shpjeguar cili është qëllimi i investimit, cili është investimi projekt vendimi, cili është qëllimi asaj çfarë ne duhet bëjmë. Në 90% të rasteve ne kemi marrë një votim unanim të gjithë këshilltarëve. A mund të ishin bërë bllokus? Edhe mund të ishin bërë. Edhe mund të ishin, edhe ndaj falenderova në fillim se mund të ketë këshilltar, siç ndo tek këtu kemi dhe ne, që pavarësisht idesë që e shikojnë që ky projekt vendimi është i saktë, është i rregullt, shkon te komuniteti, ata votojnë kundër vetëm pse kanë një urdhër partie. Unë besoj që kjo minimalisht duhet largohet, jo normalisht që ka qenë e rrallë, por në gjithë Shqipërinë, le të jemi qytetarë të marrim vendime për komunitetin larg partive politike. Do ta bënim punën më mirë. Për të gjithë këtë bashkëpunim, kryetari i Këshillit Bashkiak të Maliqit Erjon Jonuslari ka falendëruar të gjithë këshilltarët, ndërkohë që ka shkuar më tej, duke theksuar se një pjesë të tyre kërkon tiket në mandatin e ardhshëm si pjesë të këtij këshilli. Të gjithë këshilltarët kanë zgjedhur që të jenë në radhë të parë qytetar të kësaj bashkie dhe të lënë politikën më njëan. Gjede rastin t'i falenderoj të gjithë këshilltarët e bashkisë Maliq për këtë bashkëpunim 4 vjeçar, uroj që shumicën e tyre t'i shikoj përsëri në mandatin ardhshëm. Këshilli i ri bashkiak i Maliqit prej 31 anëtarësh pritet të ketë në përbërjen e tij 16 këshilltarë femra dhe 15 meshkuj, duke dhënë kështu një tjetër mesazh pozitiv.